Pse jam dalë me mbrojt familjen tem. Sigurisht. A jetu kuptue? Bukën tonë, gojë. Unë, Veç për një mirë. Unë në burg me shkue, e di se s'kum bo kur par vepre të keqe. Kur një tem, mi shku me këshyrë në për kompjutera. Për atë arsye, 5 orë si jep, edhe në burg me Me shkue. drejtorin Brestovski, a keni folë? Çka ka Po bërë? s'delaj se s'është në gjendje me dalë. Po zotni, ai nuk ka as fytyrë me dalë, as nuk guxon me dalë, se i ka marrë për gjysë kompanitë e veta private. Ai Bekim Brestovci e ka kompaninë e vet privat, të vetën personale, o zotni. Me ardhë të një parashutisti me ardhë, jo be zotni, se kja është prej viteve të 70-ta, ku s'ke ekzistu as t'ja sul, apo më kupton, ku nuk ka pas as traktor për mbeturina, se dia jetu kuptu, e kanë hjek me kuaj, më falë një shprehje, me kuaj e kanë hjek, e kanë pasu, edhe desët kush e mojti kryeqytetin. Mos e këshyrë ti veç, pika ka jënë në komune kënejne, hini lagje për lagje, hini lagje për lagje, këshyrni, syti kini, Se e para komunës. O sot do kur, është dita dhe minuti, ju si media, si çdo sen me bë buj për neve, me luftu se edhe na jem gjendje me luftu për juve. Pse i hajnë Hajde, hajde. me baj gare me neve? Për çka me ra viktim? Punëtori o zotni, kur 24 orë pa ndërprej ka punuar. Ka derë njerëz as i mi konë shpërblim. Kur me kur fargjone. Nuk, as ai hajni tjetër para qiti drejtorit, ai akës. Se edhe trupet të më dritë për nervozit që pasha zotë shumë për kontrolloj edhe vetëm. Besë. Edhe ai hajni që ke para tina. Ai e ka basit kështu. A ka drejtësi për tonë? Pse veç për mua? Një diçka për këta, për mua, për se zëm, për popull, për të mua. Me pas, krejt jam vjell. E i të kuptu. Edhe në shkosha në burg shkoj me paset voll, se jam të luftu për fëmijën e mi. Edhe ju jeni punëtor, edhe ju jeni punëtor me paga. Sot më ju cenu e drejta e punës. Çka jeni në gjendje ju me bë? Veç që tu po du më ditë. Pse ky mi mor kompanit private në mënyrë jo ligjore? Tinzore i ka Në mënyrë tinzore i ka marrë kompanit e veta. Dardanin një edhe një tjetër nuk pe di tash. Që janë partijak politik, edhe që ata njerëz kanë punu të na, janë konë njerëz më të korruptum në fytyrë tokës që kanë ekzistuar. Janë konë njerëz më të korruptum në fytyrë tokës që kanë ekzistuar në herë. Por hajduki, ata i kanë marrë. Dhe vetë janë. Edhe Por unë ka punu vetë na. Çdo pun i punësum në kompani tonë që ka ardhur përmes derës Bekim Brestovcit. Keni të bindën. Edhe kur dilni me marrë media, mos merrni pej administrate, se nuk i folin mirë. Dil edhe konsulto me punëtor origjinal, hakikat, që i punon 24 orë motre. Edhe kemi derë njerëz. Ju jeni media, ju jeni media edhe e dini jeni kon dëshmitar që ka dalë për Parim Rama vet i ka shantazhu qytetar. I ka thonë, mos e paguni mbeturinat në pastrim për paguni të na. Na që ato mjeti jem të i kërkue. Thjesht. Me çka me punu na? Me çka me punu na? Kur? Qysh? Rroga, s'ki as. Për kamionë as. Ti sa dush me na gjë, mirë.